Një ngjarje rëndë me pasojë vdekjen e një fëmije 10 vjeç ka ndodhur mbrëmjen e së martës në fshatin Samrisht të Shkodrës. I mituri është qëlluar aksidentalisht me çiften nga Xhaxhai i tij, për pasojë ka marr plagë të rënda dhe ndonë se ambulanca ka mbërritur me urgjencë në vendin e ngjarjes për t'i dhënë ndihmën e parë. I mituri identifikuar me inicialet BJ ka ndërruar jetë. Burime bëjnë me dije se Xhaxhai identifikuar si Vlash Jakaj, 68 vjeç, ishte duke pastruar armën, e cila është shkrehur pa dashje. Arma e gjahut çifte që i mori jetën të miturit ishte me leje në ngarkim të Xhaxhait. Nga shtëna aksidentale është plagosur në dorë dhe vetë Xhaxhai, i cili është jashtë rrezikut për jetën. Në vendngjarje ka mbërritur më njëherë grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë për kryerjen e veprimeve dhe zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.